Mbetemi sërish tek kjo ngjarje, ka një reagim ndërkaq nga ana e shërbimeve inteligjente amerikane, të cilat po verifikojnë videon e sulmit me dron, kanë qenë zyrtarët amerikanë, të cilët kanë thënë se janë ende duke vlerësuar incidentin me dron të Kremlinit dhe pretendimet ruse se Ukraina tentoi të vriste presidentin rus Vladimir Putin. Ekspertët amerikanë, sipas mediave në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ngren pikpyetje se si një dron mund të ishte afruar kaq afër ndërtesës në fillim. Zyrtarët amerikanë thonë se nuk kanë parë shenja se gjatë natës mund të ishte planifikuar një sulm qoftë nga aktor rus apo ukrainas. Ekspertë qeveritarë amerikanë por shqyrtojnë komunikimet e përgjuara dhe imazhet satelitore për të dhënë atë reja dhe për të zbuluar lëvizjet që janë kryer para sulmit. Ekspertët thonë se kryeqyteti i Ukrainës, ku ndodhet qendra e komandos ushtarake, është rreth 860 kilometra larg Moskës, dhe mundësit që një dron të jetë nisur nga ndej janë të pakta.